festivalet më të mëdha. Deri para një jave 12.000 konfirmime për ta frekuentuar këtë festival tek Rana e Hedhun në Shëngjin që zhvillohet nga data 1 deri në 6 qershor. Paralel me të në Dërmi një tjetër festival që zhvillohet për disa vite, Shkala Festival, që organizohet nga një kompani britanike dhe ajo do të jetë është rritur tashmë nga një javë në 3 javë në qershor. South Outdoor Albania është një tjetër festival që bëhet në Borsh. Pra, fillon qershori me evente kulturore shumë të rëndësishme. Mos harojmë që në fund qershorit kemi festivalin folklorik të Gjirokastrës, që rikthehet mbas disa vitesh i penguar edhe prej pandemisë, në fund të qershorit në qytetin e Gjirokastrës. Pra, po përmend vetëm pak prej disa nga eventeve të mëdha ndërkombëtare kulturore, të cilët janë një arsye më vete për të vizituar Shqipërinë. Dhe duke qenë dhe festivale të organizuara nga kombinime edhe të Shqipërisë edhe të Kosovës, nuk mjafton vetëm deti dhe plazhi për të ardhur në Shqipëri, por ka dhe arsye tjera. Letësohet me infrastrukturë, kemi një ofertë të diversifikuar në hotele, kemi hotele si vjet të kategorisë së lartë, të premten datën 26 maj, hapet në Gjirin e Lalzit një hotel me një brand ndërkombëtar që është Melia Group, me mbi 500 dhoma, është tashmë i tërë i rezervuar deri në tetor. Të gjitha këto elemente tregojnë që sezoni nuk është 3 muaj. Sezoni ka filluar. Ofertë vjen ngjashëm për gjithë turistët që do të frekuentojnë në Shqipërinë përgjatë kësaj periudhe të vitit, apo ka diçka një ofertë pak më të veçantë për shqiptarët e Kosovës? Shiko, dua të them një gjë. Shqiptarët e Kosovës kanë privilegjin, favorin dhe kënaqësinë tonë të madhe që ndajmë bashk shumë gjëra, territorin, kulturën, gjuhën, komunikimin, vllazërinë, miqësinë. Sigurisht, kur shkon të bësh turizëm në një vend ku ke kaq shumë gjëra që të presin, është një turizëm shumë më i rehatshëm, shumë më komod se sa në një vend që nuk e njeh, që nuk ja dëgjuan, që nuk ja njeh kulturën. Prandaj, kjo është le të themi një e mire për bashkët, të cilën ne duhet ta shkëmbejmë dhe duhet ta përdorim, qoftë për kënaqësinë e shpirtit, qoftë për ekonominë tonë të përbashkët. Ashtu sikurse për të frekuentuar një destinacion shumë të rëndësishëm turistik të Shqipërisë, që është Valbona, duhet me ardhmë gjakov. Dhe unë besoj që ne kemi shansin të mos flasim në terma administrativ, po të flasim në terma të çka kemi të përbashkët, duhet ta kthejmë në pasuritë përbashkët. Turizmi në fund të fundit është ekonomi. Është mall, mall që prodhon para, që prodhon kënaqësi dhe ne këtë duhet ta ndajmë një herë azibash. Nëse unë vim Valbon, duhet shkojmë, duhet vinë në Gjakov. Nëse do të ketë më shumë ofertë turistike Gjakova, duhet jetë një itinerari përbashkët, dhe ajo që ka ne kemi ndërtuar dhe unë kam kënaqësinë të ndaj këtu me